Largimi I shqiptarëve nga vendi është një dukuri që ka marrë përmasa të mëdha vitet e fundit. Më së shumti janë të rinj që dëshirojnë të largohen përgjithmonë nga Shqipëria. Anketimet dhe raportet tregojnë se nëse do t'i jepi mundësia, 82% e tyre do ta braktisnin vendin. Ndërsa ka kaluar mbi një muaj nga zgjedhjet e 25 prillit, ky perceptim duket se nuk ka ndryshuar. Dëshira për të larguar përgjithmonë nga vendi dominon në përgjigjet e qytetarëve të pyetur. Papunësia dhe mungesa e të ardhurave ekonomike janë dy faktorët kryesorë që kushtizojnë këtë zgjedhje të detyruar. Të higjesh sa më shpejt. Po pse? Se nuk ka punë, nuk ka gjë, nuk ke çfarë të bësh këtu. Vetëm menet kotja. Pra nuk ka shpresë. Asnjë lloj. Faktikisht po, sepse pa punë, pa të ardhën këtu në Shqipëri, normalisht që duhet me ikë. Pra nuk ka shpresë. S'kemi shpresë fare. Ne I punë madhe nuk ka këtu, po ma mirë këtu vendatë se sa ne, I qinë herë dhe që pak, po ma mirë këtu se edhe ne e kena provu, nuk e se do hash me lukë florinë e ne pa punë s'ka, a bë. Po pëse të rinë duan të largohen? Si po të rinë që menojnë, se të dajtë se po bojmë diçka më mirë, ne, po edhe ne me vujtë jash. Ma mirë me e kryu këtu diçka që të dalish më mirë. Të qëndrosh po shijet, vende punë s'ka, shumica e të rinëve kanë ikur, kanë mbetur vetëm mosha vjetër, studentat gjithë po ikon, mjekët gjithë po ikon. Është të thëna vetë se të qëndrosh apo të ikësh? Jo, të ikësh nga këto. Se zë së rrjet të për ne, që s'ke qa me bogni, nuk shtyjet fare. Qa kuptimi nuk shtyjet fare? Po se punë, jo, gjitha nuk ke qa me po fare këto. Nuk ke fare, fare asë gjo, nuk shtyjet fare. Qëse do t'jepi mundësia, do ikja? Po, me ikë sa me shpejt, atë po duhet, mërë patentën e në tiki, ja, për ca ditë. Vetëm me ikë, po, normal, vetëm me ikë. Largimi masiv nga vendi ka krijuar hapësira për shtetasit e huaj, veçanërisht nga vendet që janë të pasigurta, të vinë për të punuar dhe jetuar në Shqipëri. Ndërkohë që emigracioni I popullsisë në moshë të re është edhe një faktor që po nxit më tej plakjen, duke bërë që brenda një periudhe të shkurtër kohore, Shqipëria të zbrazet dhe të plaket njëkohësisht.